Janë 28 deputetë e Kuvendit të Shqipërisë që kanë ndërmarrë nismën për të rishikuar dynjen e të kushtetutës, të cilat përcaktojnë sistemin zgjedhor dhe listat e mbyllura për deputet. Nisma e tyre erdhi pas dështimit të një kërkese mbështetur në mbi 50.000 firma qytetarësh për të ndryshuar ato nene me referendum. Deputeti i opozitës Mesdi Murizi tha në mbledhjen e sotme të komisionit se asneni 64 për sistemin zgjedhor dhe asneni 68 për listat e kandidatëve nuk duhet ishin pjesë e kushtetutës, por dy partitë mëdha i vun aty për të bllokuar zgjedhjen e lirë të qytetarëve, ndaj duhen ndryshuar për të kthyer në normalitet zgjedhjet në Shqipëri. Nisur nga ato dy nene të kushtetutës të gatuara në prill 2008-s, nga aktorë dhe faktorë që kanë qenë në atë kohë, për qëllime të tyre ndoshta, unë kështu e kam parë, edhe në nismën që kam kërkuar 27 kolegëve tjerë opozitar firmat për të bërë ndryshimet kushtetuese, për t'i vënë shqiptarët para i faktit kryer, që të votojnë thjesht sikën e partive dhe listat që jau paraqesin me detyrim për caktim kryetar të forca politike, morëm nismën që të ndryshojmë të dy nenet kushtetutës. Deputetët e opozitës kërkojnë që në njëri nen sistemi zgjedhor të jetë me listat të hapura, ndërsa në nenin tjetër të ndalohen koalicionet para zgjedhore. Nisma e tyre do të diskutohet gjatë gjithë muajit korik në për komisione parlamentare, ku janë ftuar në seancat dëgjimore mbi 30 organizata dhe institucione vendase të huaja, si dhe universitetet që kanë fakultete juridike për të mbritur deri tek seanca plenare në fund të muajit. Nisma e tyre po ecën paralel me reformën zgjedhore dakordsuar tashmë në Këshillin Politik mes partive më të mëdha dhe me bashkëpunimin e ngushtë nga diplomatët amerikan dhe evropian. Pikat e asaj marrëveshje janë duke u shndruar në amendamente të kodit zgjedhor. Në janar, forcat kryesore politike u angazhuan të mbyllin reformën zgjedhore brenda 15 marsit, pastaj u angazhuan sërish që ta përfundonin atë brenda 30 majit, marrëveshja u arrit më 5 qershor dhe sot më 30 qershor u vendos që dy nene të kushtetutës që lidhen me zgjedhjet do të diskutohen më 30 korik. Për Zërin Amerikës, Ilirjana Golli, Tiranë.